Karta e debitit pa kontakt nga Tirana Bank është fantastike. Mjafton të aplikosh në çdo deg dhe ajo bëhet e jotja në çast. Është e sigurt dhe mund ta përdorësh për të gjitha blerjet e tua në pikat e shitjeve POS. Me limit ditor deri në 75.000 lekë. Eja sot në Tirana Bank dhe merr në çast kartën tënde të debitit pa kontakt. Tirana Bank, këtu për ju.